Ish-drejtori i Agjencisë Informacionit të Sigurisë Aleksandër Vulin ka thënë se me 27 prill Serbia do të shpallet shtet gjenocidal. Vulin pretendon se është planifikuar të miratohet një rezolutë për gjenocidin në Asamblenë Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Ideja është që të votohet një rezolutë me 27 prill e ne të shpallemi komb gjenocidal dhe 11 korriku të shpallet si ditë ndërkombëtare të gjenocidit, potencoi Vulin. Sipas tij, nga të gjithë vendet në botë, Gjermania është ajo që do të shpallë serbët një komb gjenocidal. Kjo sepse sipas Vulin, Gjermania flet në emër të Bashkimit Evropian dhe SHBA-të e mbështesin atë rezolutë plus vendet islamike, edhe se kjo do të çonte në shfuqizimin e Republikës Sprska dhe kërkesën që Serbia t'i paguajë dëmet e luftës pothuajse gjithë Ballkanit. Duke folur për pensionet, Vulin pretendon se pak ditë më parë Amerika kërcënoi Serbinë për shkak se kishte marrë një sistem të fuqishëm anti-dron rus që rrezon dronet bajraktar në Ukrainë dhe shpjegoi se Turqia e ka pajisur Kosovën me dron të tillë. Themeluesi i Lëvizjes Socialiste, Vulin, po ngjall panik dhe po përhap propagandë se së fundmi në media serbe, duke thënë se CIA, shërbimi sekret amerikan, kontrollon zyrën e Vučić.